Zonja dhe zotrinju për shëndes, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Gëzojmë dhe festojmë si fëmijët, ky është shpirti festave të fund vitit që fëmijët e kopshtit në nënshkryesi pavarësisë në Bisefa me zi po i presin. Ata së bashku me edukatoret organizuan sot një fest modeste. Fëmijët gëzojnë më shumë për festat e fund vitit. Festat zgjojnë gjithmonë imagjinatën e fëmijëve. Entuziazmi i tyre është ngjitës. Edukatorët dhe fëmijët e kopshtit nënshkruesi pavarësisë në Bisefa organizuan një fest të vogël me rastin e festave të fund vitit. Vogëlushët shpërndan dhurata që i kishin bërë njëri tjetrit, duke shpërndarë së bashku me dhuratat edhe shpirtin e gëzueshëm të festave. Kamera jon filmoi këto momente emocionuese që u kthyen në kujtime për fëmijët e kopshtit dhe prindrit e tyre. Traditat si Krishtlindjet, Viti i Ri apo festat të tjera tradicionale i ndihmojnë ata për të krijuar një personalitet sa më të qëndrueshëm, të gëzueshëm dhe miqësor. Banorët e fshatit Peshta një vogël, edhe pse është i rrethuar me pyje, nuk kanë dru me se të ngrohen. Në pyll nuk i lënë të marrin dru. Energjia elektrike kushton dhe banorët po përdorin drurët e ullirit nga krasitjet për të ngrohur. Banorët e fshatit Peshta një vogël, në pamundësi për të siguruar dru pylli, edhe pse janë të rrethuar me pyje, shpesh përdorin dru ulliri nga krasitjet, por edhe nga pemët më të vjetra për të përmbushur nevojat për ngrohje. Kjo pasi prerja e druve në pyll dënohet me ligj dhe është e pamundur, kurse në disa zona si përfaqet pyjore janë të pakta. Në fshatin ton me dru ngrohemi, se me kurrencia dalim dot, sidomos ne pensionistët, nuk kemi aq rog të mirë, edhe fëmijët i kemi të larguar, s'kemi njëri këtu. Vetë na natyre këtu, na ulli, na drut që kanë birë, vetë naturale. Këtu kam blerë të tjetë për pe ulliri, me 60.000 lekë metër kubi. Po ku ja del do të të kje 60, sidomos qyteti, vjen merë këtu e 60.000 lekë. 60.000 lekë që janë metër kubi, asë muaj. Da, shti po s'pate dru, da shti në batanje dhe hapë qytë të shko televizori. Qa dhe, s'ke si hapë në tjetë? Se kam betur të moshuar tani dhe nuk mund. Pja, mosha e onja, mosha e tje, mosha e hime, më të tje, kam më të tjerë. Krasi, vjerim u dhine, krasisim, i marim i qërë shpi. Ne i presim në vetë, në punën tona, në punën e ta, në shu vetë. Po të ta blesh me tonelada, pase ne e 10%, nes në delë mundësia. Mi në rogë bazë i ka mu 400.000 lekë në mojë, qa të bejo? Të mbaj qupën 6 vjetë që kam qasë parë, apo të mbaj qupën tjetër me bebelinë, apo tjetër që. Kemi ullinjët, janë ullinjë që e kulor, ja për të gardohet, ja si e shikon vetë ullinjën. Ja i do prezë, që onë? Dhe i prezë dhe i ngrepë, se në pyllëve nuk bëjmë do dru. Pse nuk në le shteti prapë në dënonë ande? Që te mu këtu ta shi në fshatë. Edhe vetët të blejt drunë këto është turpë. Këto drunë që ti qëjmë qytet në vend, qytetit po, qytet le të ashoj të presi. E të ashoj qytetit. Po jo muan, po një komar drunë dënoj mund. Gazi apo korenti nuk shihen të preferuara për ngrohjen e shtëpive private pasi janë të shtrenjta. Ndërkohë një latë dru shkon nga 6 deri 9.000 lekë të reja.
Tentoi të vriste me thik dy shtetas, kapet dhe vihet në pranga gjatë operacionit policor të koduar Convert, 43 vjeçari i shpallur në kërkim. Si rezultati kontrolleve të mbështetura te informacionet e siguruara nga inteligjenca policore dhe të kryera në vijim të operacionit policor kombëtar të koduar sundimi i ligjit, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë FIER në bashkëpunim me specialistët e sektorit për hetimin e krimeve të rënda të DVP FIER organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar Convert, si rezultati të cilit u kap në lagjen 1 maj dhe u ndalua shtitasi i shpallur në kërkim, BQ alias, BM alias, BH 43 vjeç, banues në FIER. Gjykata e shkallës së parë e juridiksionit të përgjithshëm FIER ka vlerësuar masën e sigurisë arrest me burg të caktuar nga autoritetet e drejtësisë në Gjermani, ndaj këtij shtetasi për veprat penale, vrasja me dashje mbetur në tentativë dhe plagosja e rënd me dashje, pasi në vitin 2014 në Gjermani ka tentuar të vras me thik dy shtetas turq, njërin nga të cilët e ka plagosur rënd. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm FIER për veprime të mëtejshme. Policia rrugore e Fierit shpërndan mesazhe sensibilizimi për të gjithë përdoruesit e rrugës, kryesisht për këmbësorët dhe për ata që lëvizin me biçikletë apo me motor elektrik. Nxënësit e shkollës Naim Frashi të qytetit të Fierit së bashku me punonjës të sektorit të qarkullimit rrugor të DVP FIER kanë shpërndar mesazhe sensibilizuese për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor, me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore dhe parandalimin e aksidenteve. Nga statistikat ka rezultuar se tendenca e përfshirjes së këtyre përdoruesve të rrugës në aksidente me pasojë fatale është e lartë, dhe për këtë arsye ju bëjmë thirrje që të kenë kujdes kur kalojnë rrugën, të respektojnë rregullat e qarkullimit dhe të kalojnë në vendet e përcaktuara për ata për të mos u bërë burim aksidenti. Këshilla për këmbësorët dhe shtetasit që lëvizin me biçikletë ose motor elektrik: ndalo të gjesh një vend të sigurt kur të kalosh rrugën, si mbi kalimet, nën kalimet, kalimet me semafor dhe vendet ku ka policë rrugor. Kur ka vend kalime të vizuara, kaloni vetëm edhe kurdoherë mbi vizimet. Mos e kaloni kryqëzimin diagonal. Përcakto krahun nga vijnë automjetet. Asnjëherë mos u nis para se të bindesh se mund ta kalosh rrugën në siguri. Kur udhton me biçikletë, udhto gjithmonë në krahun e djathtë të rrugës. Shiko përpara dhe kujdesu nëse se ndonjë mjet kalon papritur përpara jush. Nuk duhet të transportosh njëri tjetër me biçikletën tënde. Në udhëtim, duhet t'ju jepni përparësi atyre që vinë nga e djathta. Kujdes, ndonjë automjet mund të kthehet pas jush. Në qoftë se keni vështirësi në qarkullim, zbritni nga biçikleta dhe lëvizni si këmbësor, duke përdorur trotuarin dhe duke e mbajtur biçikletën me vete. Në kuvendin e Serbisë të dal nga zgjedhjet e 17 dhjetorit, shqiptarët që jetojnë në Serbi do të përfaqësohen nga një deputet. Zoti Shaib Kamberi është deputeti sapo zgjedhur edhe për një mandat. Rezultatet e zgjedhjeve të përgjithshme të javës së kaluar në Serbi, ku fitoi Partia Progresive Serbe e presidentit serb Aleksandar Vučić, për shqiptarët që jetojnë atje nuk sollën ndryshime. Rreth 58.000 shqiptarë që jetojnë në Luginën e Preshevës do të përfaqësohen në kuvendin e Serbisë nga Shaib Kamberi, i rizgjedhur deputet në këtë legjislaturë të re me rreth 13.500 vota. Në mëngjes luan rolin e zjarë vëndësit në mbramje zërtiksit, pra do të shohin se cilë është interesi ti dhe me gjasë interesi ti duke të gjartë është që të prolongoj proceset e statuara politike në cilat Serbia merë pjesë. Qoftë kërkesën e BE-s për sankcione, vendosin e sankcione Rusis, qoftë për fillimin e realizimit të planit Franco-German që e ka dakorduar me kryeministrin Albin Kurti, pra Aleksandar Vučić me gjasë në këtë moment po tenton të blejë edhe më tepër kohë. Si pas Zotit Kamberi, në Medvegj, nga 8 këshiltar që kanë përfaqësues shqiptarët në nivel lokal, ky numër tani ka zbritur në 2 mandate në kuvendin komunal, ndërkohë që nga 1.000 votat e dikurshme në zgjedhjet parlamentare tani janë vetëm 220 të tilla. Studiuesit tonë se vështirësit që nga mungesa investimeve ekonomike e deri te mos njohja diplomave dhe i ashtu quajtëri proces i pasivizimit të adresave të shqiptarve që jetojnë në 3 komunat në Serbinë jugore, tashmë kanë ndryshuar bilancin etnik dhe rrjedhimisht përfaqësimin politik të shqiptarëve nga ky rajon. Komiteti Helsinkit për të drejtat e njeriut me seli në Beograd në një studim të vitit 2021 që dokumentonte fenomenin e pasivizimit e quajti atë një formë të spastrimit etnik përmes mjeteve administrative. Në raportin Minoriteti Shqiptar në pritje, kjo organizat theksoi që shqiptarët në këtë rajon kanë treguar vullnet për të integruar, por Beogradi nuk ka treguar të njëjtin vullnet politik. Autoritetet e Serbisë i mohojnë këto akuza. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni gjithashtu në internet në website-in 4plusmedia.tv. Mirupafshim.